Rama respektoi mikpricit minoritar në dropull dhe i përshëndeti në gjuhën e tyre. Kalimera se ulu. Pjesën më të madhe të takimit elektoral me dropullin të kryeministri e kushtoi ngjarjes së Rinasit. Gishtin e akuzës si organizator të grevës së kontrollorëve të trafikut ajror e drejtoi tek presidenti Meta, ish kryeministri Berisha, thik pas shpine e cilësoi Rama atë që ndodhi. Sepse Ilir Meta dhe Sali Berisha janë aty, mbrapa derës, për të rifutur në shpine se cilit, janë gati të bëjnë atë që bënë. Një sulm çmendurak i organizuar për të kthyer kaosin, duke marrë peng aeroportin, duke zgjedhur pikërisht këtë moment, që deri në 25 prill, këtu mos vaksinojë asnjëri, këtu të shpërthente një revolt dëshpërimi. Në akuzë vu edhe kryetari demokrat Lulzim Basha. Për pengmarrjen, Lulzim Basha është një kukull që i ofrohet njerëzve me një fytyrë të buzëqeshur, me shpresën një njerëz do harrojnë që sa herë ka prekur një punë ka bërë një dëm dhe kur ju dha një detyrë fjeti gjumë. Sipas Ramës, ndërprerja e punës së kontrollorëve ajror të Alp Kontroll ndikoi direkt negativisht tek mbritja në vend të vaksinave anti-Covid. U bllokua ardhja e vaksinave dia. Luftë për të mbajtur sasinë atje që të vinte në Shqipëri dhe mos shkonte diku tjetër dhe pastaj të humbisnim një javë 10 ditë duke pritur një javë 10 ditë pa vaksina. Ndërsa në takimin me të rinë të Rama tha se Gjirokastra është gjerdani më i bukur i vendit që do të gjeneroj të ardhura falvizionit të qeverisë dhe mundësi më të mëdha për të rinë që vendosin të qëndrojnë. Ka shumë akoma hapësira për të transformuar gjithë këtë rjetë fantastik. Gjevahir është një gjerdani, një gjerdani të mrekullueshëm trashëgimisë tonë kulturore në një rjetë ekonomie, në një rjetë punësimi, dhe do krijoj gjithmonë më shumë të ardhura për gjithë ata që vendosin të qëndrojnë këtu. Shumë faleminderit.